Ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Serbi, Christopher Hill, ka një qëndrim të ndryshëm nga Bashkimi Evropian dhe Washingtoni për çështjen e njohjes së Kosovës nga Serbia. Në një intervistë për revistën Diplomacy and Commerce, diplomati amerikan thekson se normalizimi i raporteve Kosovë-Serbi është thelbësore. Hill, gjatë intervistës, përpiqet të shmang fjalën njohje dhe i bën thirrje BE-s që Serbia ta pranoj brenda strukturave të saj. Para së gjithash, ajo që bëjnë Europianët është gjëja e duhur. Dhe ajo që ata bëjnë është që Kosova dhe Serbia të kenë një marrëdhënie të normalizuar. Dhe kjo do të thotë para së gjithash reduktimi tensioneve, por do të thotë edhe ideja e një lloj mirëkuptimi me aftësinë për të punuar së bashku për çështjet. Pra, normalizimi është ajo që po kërkon Bashkimi Evropian. Mungesa e normalizimit të marrëdhënieve sipas diplomatit amerikan do të thotë jo stabilitet, por edhe probleme. Ndërsa Europianët duan ta shohin Serbinë në mesin e tyre, brenda strukturave të tyre, ata duan që Serbia t'i zgjidhë ose të paktën t'i adresojë problemet e saj përpara se të hyjë në Bashkimin Evropian. Pra, unë mendoj se ata janë shumë të përqendruar në normalizim, ashtu sikurse edhe ne. Në lidhje me anulimin e festivalit Mirëdita Dobardan, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Serbi, Christopher Hill, tha se nuk e kupton vendimin për ndalimin e festivalit. Sipas tij, festivali është një ngjarje që e inkurajon bashkëpunimin mes Serbisë dhe Kosovës, ka gjithmonë arsye të sigurisë. Kjo është e qartë për mua, por unë nuk e kuptoj këtë vendim. Festivali ka qenë i shkëlqyeshëm për Serbinë, është mbajtur për 10 vjet, tha Hill. Ndalimi i festivalit u dënua nga organizatat jo qeveritare në rajon dhe nga disa parti opozitare në Serbi, ndërsa Bashkimi Evropian shprehu keqardhje.